Këtë fundjavë, lideri i opozitës Lulzim Basha ka udhëtuar drejt Korçës për të diskutuar rreth problematikës me të cilën përballen fermerët e kësaj zone. E gjatë takimeve me banorët e Devollit, Basha ka theksuar se betejë për një jetes më të mirë nis së pari nga vota e lirë, duke u bërë thirrje të mos e shesin votën. Kush shet votën, nuk duhet të flasë as për çmim molle, as për pensionet ulta, as për çmimin lartë energjisë, se në atë moment ka shitur shpirtin. Një betejë tjetër që Basha ka nënvizuar si prioritare është ajo kundër lidhjeve të krimit me pushtetin. Siç u ngritën para 30 vjetësh për të mos e lënë Shqipërinë kopzologjik komunizmit, kështu duhet ngrimi edhe sot, se po e lam qeverinë peng të krimit, kjo me vërtet është asgjë me atë që mund të shohim nesër. E nëse zgjidhen këto sipas Bashës, atëherë nis diskutimi për një qeverisje më të mirë e më shumë mbështetje për fermerët. Sjellim investime këtu, se gjithë ato tonelata moll, pse të ngarkohen kamion, e të nisen për në fabrikat e Bullgarisë, apo qoftë Tiranës, këtu le të hapet fabrika. Bëhet një leng. Këtu të bëhet lengu, kjo që bën Jorgo, të shumë fishohet. Të bëhet marmalata, të bëhen të tjera në produkte bujqësore, punësohen njerëz. Po si arrihet kjo? Do pak ndihmë nga shteti, do pak lehtësimin e kredisë. Për të shpjeguar pse përcaktimi i qeverisë me votë të lirë është i rëndësishëm, Basha ka theksuar se në buxhetin e vitit ardhshëm 22 milion dollar janë parashikuar për inceneratorët e ministrit Arben Ahmetaj, në një kohë që një shumë e tillë do të mjaftonte për subvencionimin e prodhimit të mollës në të gjithë Shqipërinë.